Mbështetës nga rrethet dhe Tirana bashkohen në bulevard për manifestimin e presidentit. Meta mesazh për pjesëmarrje paqësore dhe me tufa lule mimoze. Balla akuzon Metën se po kërkon të bllokojë reformën në drejtësi dhe çeljen e negociatave, lej fenist dhe zëdhënës të presidentit në kuvent. Komisioni Evropian rekomandon hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Franca ende me rezerva kërkon të bëhet durim, edhe Holanda skeptike. Serbia nuk lëshon pe, kërkon heqjen e plotë të taksës së mallrave si kusht për inisjen e dialogut. Kurti debate në kuvent për diskutimet me Beogradin. Përshëndetje, mirë se vini në këtë transmetim të drejt për drejt në radio televizionin Ora. Në ndajnë vetëm 60 minuta nga orari zyrtar që kreu i shtetit ka vendosur për tubimin në bulevard, ku ai ka premtuar se do të firmos një dekret. Paraditja e sotme ka qenë e ngarkuar me deklarata dhe kundër deklarata pikërisht për këtë tubim. Ishte kreu i shtetit i cili e nisi ditën sot me një status dhe pas kësaj reaguan edhe eksponentë të qeverisë duke përjashtuar këtu kryeministrin. Ju ftoj të ndjekim kronikën. Presidenti Ilir Meta ishte i pari që përkujtoi ditën kur shqiptarët lidhën besën për bashkim më 2 marsin e vitit 1444, një akt frymëzues në kohë të vështira, por Shqipëria sipas presidentit sot kërcënohet nga një rrezik i ri ndaj ai thirrri qytetarët për një beslidhje të re në atë që e quan pranvera kuqezi. Sot në përkujtim të ngjarjes historike të beslidhjes së Lezhës, unifikimit kombëtar përballë rrezikut të asimilimit e shkombëtarizimit, mesazhi që na sjell historia uroj të na ndihmojë ne të gjithëve për të reflektuar, për të ngritur dhe bashkuar sa nuk është vonë në një beslidhje të re, pa aq të fortë e gjithëpërfshirëse përballë një rreziku të ri pushtimi nga një sekt mafioz, pa fe, pa familje, pa dhe që ka marrë peng të ardhmen e çdo shqiptari. Zëri i popullit është zëri i Zotit. Erdhi koha të dëgjohet sa më fort. Ceremonia zyrtare për kujtimit të beslidhjes së princave u mbajt në Lezhë siç e do tradita. Ministri i Brendshëm si përfaqësues i mazhorancës prej aty nuk e kurseu një thumbim ndaj kreut të shtetit. Jo sa herë kemi hall do të bëjmë beslidhje të reja mbi parime të reja. Në fakt, vlera jonë qëndron si kom, si qytetar, si shqiptar, që ta ruajmë atë beslidhjen e vjetër. Historiani Pëllum Xhufi në mesazhin e tij e kishte tek simbolika përbashkuese e 2 marsit. Modelin e shqiptarit, e shtetarit, i cili e shkriu jetën e tij për të mbrojtur lirinë. Ky 2 mars shënoi 576 vjetorin e beslidhjes së princave shqiptar në Lezhë në drejtimin e Gjergj Kastriot Skënderbeut. Ka 2 orë para orarit manifestimit, presidenti i Republikës Ilir Meta doli me kushtetutën në dorë dhe me një tufë mimozash. Meta tha se kushtetuta e popullit po pret popullin e kushtetutës. Të dashur motra dhe vëllezër, kushtetuta e popullit po pret popullin e kushtetutës. Edhe pak momente na ndajnë nga nisja e pranverës kuqezi. Mirë se vini të gjithë. Ndërkohë, ne do të shkojmë në këto momente në lidhje live me gazetarin tonë Elio Lazaj, pikërisht aty ku presidenti do të firmos një dekret. Elio, të përshëndes, sigurisht që dekretin që do të firmoset sot do të na i zbuloj pak më vonë presidenti, po aktualisht çfarë po ndodh aty? Aktualisht këtu po jepet dora e fundit përgatitjeve të podiumit ku do të flasë presidenti dhe të tjerë pjesëmarrës të cilët do të vinë në tubimin e 2 marsit në mbrojtje të kushtetutës. Është momentet e fundit që fonia po montohet plotësisht. Stafi presidentit siç duhet nga pas nesh, duke filluar nga sekretari përgjithshëm i presidencës dhe të gjithë këshilltarët janë në terren duke orientuar dhe vullnetarët të cilët kanë marrë përsipër mbarvajtjen e personave që do të vinë në këtë tubim. Është një porosie e qartë që të mos ketë as edhe një lloj incidenti, as edhe një lloj provokimi, të gjithë njerëzit janë të ftuar të vinë me mimoza dhe me një flamur kuqezi në këtë tubim. Siç shihet nga planet, pra këto janë të fundit përgatitje.
ku përveç personave që punojnë dhe stafit presidencës janë dhe ka edhe një numër shumë të lartë të mediave të interesuara për këtë aktivitet ditën e sotme. Me pak fjalë, besa kjo është situata deri në këtë moment. Qytetarë mbështetës kanë filluar që të afrohen pikërisht në këtë zonë? Duket diku nga lulishja pas presidencës një numër qytetarësh të cilët kanë filluar të mblidhen, por nuk janë afruar ende këtu, por rinë disi si në hije. Edhe pranë Pallatit të Kongreseve ka disa qytetarë të tjerë të cilët arriti shikoj, nuk janë afruar ende këtu. Presin dhe njerëzit e tjerë dhe do të afrohen gradualisht. Faleminderit Elio Laze për këtë lidhje të parë. Në vijim sigurisht do të kemi edhe të tjera raportime drejt për drejt, ndërkohë qytetarët e ardhur nga i gjithë vendi pritet të bashkohen manifestimit të thirrur nga presidenti Ilir Meta në Tiranë, por në rrugën drejt kryeqytetit ata u përballën me postobllogje të shumta nga policia që tha se në fokus kishte personat me precedent penal. Qytetar nga i gjithë vendi ju përgjigjen thirrjes së presidentit Ilir Meta për t'u bashkuar asaj që kreu i shtetit e quan beslidhje e re. Por në rrugën drejt kryeqytetit, qytetarët u përballën me postbllogje nga policia. Mjetet u kontrolluan për dokumentacionin dhe udhëtarët për sende të ndaluara. Në jug të vendit, postbllogje kishte edhe në aksin Levan Vlorë në Fier, pranë vendit të quajtur Via e Ngjales dhe në Lushnjë. Në juglindje, postbllogje kishte në Çiflik të Korçës dhe në dalje të Pogradecit. Në veri, pika kontrolli kishte në aksin Shkodër-Lezhë dhe në Fushkruj. Burimet policore thonë se kontrollet nuk kanë qëllim pengimin e qytetarëve të marrin pjesë në tubim, por synimi i tyre ishin personat me precedent penal apo në kërkim. Deri më tani nuk ka raportime për incidente apo të ndaluar. Forcat lokale të policisë janë të mbështetur nga grupet e forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Por si paraqitet situata në hyrje të kryeqytetit, do të na informoj gazetari Besar Bayraktari. Besar, të përshëndes, një përshkrim të situatës ndodhesh pranë zogut të zi, apo jo? Patjetër, Besa, për disa minutash kanë mbërritur dhe qytetarët e cilët kanë ardhur kryesisht nga qytetit e Veriut, më herët mbërritën qytetarë nga qyteti i Shkodrës për t'u bashkuar manifestimet e tubimit të paralajmëruar të thirrur nga ana e presidentit të Republikës. Në fakt kanë qenë disa prej mjeteve, kryesisht autobus dhe furgon që kanë bërë të mundur transportin e qytetarëve. Më herët disa prej tyre kanë zbarkuar tek kthesa e Ktamzës, aty ku është i vendosur terminali, por një pjesë tjetër kanë mbërritur me automjete personale, por dhe autobus të tjerë të cilët kanë zbarkuar dhe kanë ndaluar këtu pranë rreth rrotullimit të zogut të zi. Ata janë bashkuar dhe janë nisur në këmbë drejt qendrës së kryeqytetit për të bashkuar më pas dhe qytetarëve të tjerë në sheshin para kryeministrisë dhe para presidencës, aty ku do mbahet dhe tubimi. Ata janë shprehur në fakt se kanë patur kontrolle nga ana e policisë gjatë rrugës që ata kanë ndjekur për kryeqytet, kryesisht të dokumentacionit dhe të qytetarëve, kryesisht me persona të cilët dyshohen me rekorde kriminale apo persona që kanë patur informacione të cilët dyshohen se mund të kryenin trazira apo veprime të dhunshme në protestë. Në fakt në këto momente ka një rritje të numrit të automjeteve në hyrje të kryeqytetit, ka një trafik të rënduar dhe shumë prej qytetarëve kanë mbërritur, kanë ndaluar këtu pranë rreth rrotullimit dhe kanë vijuar më pas në këmbë për t'u bashkuar pjesës tjetër të qytetarëve. Kjo është forma pra që zgjedhur, do të marshoj në këmbë. Të falenderoj Besar Bayraktari për raportimin e situatës pikërisht në këtë pikë kyçe të kryeqytetit ku pritet të filloj pra dhe hyrja, ashtu siç e theksuam, me të gjithë mbështetësve që do t'i bashkohen manifestimit, por do të shohim se cilat janë masat që janë marrë nga policia e shtetit. Lidhemi me gazetarin Keti Banushi, drejt për drejt nga Ministria e Brendshme. Keti, të përshëndes, cilat janë masat që ka marrë policia për manifestimin e sotëm? Bëhet fjalë për masa të zakonshme apo ka edhe masa shtesë?
Të përshëndes Besa, masat e kësaj radhë të kësaj proteste janë mos e të zakonshme nga policia, kjo dhe për faktin që nuk janë angazhuar shumë forca policore, siç ka ndodhur dhe në protestat e mëparshme, pra policia e kryeqytetit është bazuar tek forcat e veta, ka dhe forcat të ndërhyrjes së shpejtë, sigurisht dhe ato të qarkullimit rrugor, por kryesisht janë forcat e Tiranës. Në këtë moment që po flasim, forcat policore janë mbledhur në ambientet e brendshme të ministrisë, në oborrin e brendshëm, ku marrin dhe instruktazh. Një dukuri tjetër që vije të re është fakti që policia e Tiranës nuk ka bërë një njoftim për bllokim të qarkullimit, siç ka ndodhur në protestat e mëparshme. Pra qarkullimi do të pengohet, pra do të bllokohet në momentin kur protestuesit do të jenë në shesh. Pra janë sinjale paqësore që janë dhënë nga presidenti Meta, i cili nuk ka pasur edhe informacion nga policia për veprime të dhunshme, pra dhe masat e policisë janë mos e të zakonshme të krahasuar me protestat e mëparshme. Siç nga informacionet e mia, do të jenë rreth 1000 forca policore, të cilat do të angazhohen për të ruajtur rendin dhe qetësinë gjatë protestës dhe do të angazhohen dhe në ruajtje të institucioneve. Masat që janë marrë ekstra, mund të them, janë dyert e kryeministrisë, të cilat janë bllokuar si në protestat e mëparshme, dhe masat e tjera që janë të zakonshme në këto momente janë efektivët të civil, të cilët do të filmojnë nëse do të ketë veprime të dhunshme. Pra, në përgjithësi situata paraqitet e qetë dhe masat janë mos të zakonshme, të paktën aktualisht nga policia e kryeqytetit. Faleminderit Keti Banushi për këtë raportim. Sërish do të kemi të tjera informacionet për cila në vijim sa i përket masave të marra nga policia e shtetit edhe gjatë kohës që do të mbahet manifestimi. Ndërkohë, sigurisht një drek nga e cila dolën të dy të kënaqur me bisedën, vetëm kaq është mundur të zbulohet pas 120 minutash qëndrim të ambasadores të Shteteve të Bashkuara Yuri Kim dhe kreut Partisë Demokratike Lulzim Basha. Takimi u zhvillua pak orë para tubimit të presidentit dhe vendi i takimit jo rastësisht ishte midis kryeministrisë dhe presidencës. Ndërsa diplomati amerikanë ishte kujdesur të kishte një aksesor si një shqiponj që është edhe simboli i flamurit kombëtar. Pak orë përpara tubimit të thirrur nga presidenti i Republikës dhe në një ditë me opinionin pozitiv të Komisionit Evropian, ambasadorja amerikane në Tiranë Yuri Kim ka zgjedhur të drekojë me liderin e opozitës fare pranë godinës kryeministrore, por po ashtu edhe me selinë e presidentit. Dreka midis Kimit dhe Bashës zgjati 120 minuta dhe të dy me sa duket kishin rënë dakord të mos zbulonin asgjë nga biseda mes tyre. Nuk kam koment për këtë. Ne kishim një bisedë, jam shumë e kënaqur që takova liderin e opozitës, shumë e lumtur që u ritakuam. Biseda është midis nesh, më falni. Pata një bisedë shumë të mirë me mikën tonë dhe përfaqësuesen e aleatëve tanë strategjik të Bashkuar të Amerikës, një bisedë jashtëzakonisht. Faleminderit. Basha mbërriti në Rogner në takimin me ambasadoren amerikane pasi një ditë më parë. Ai konfirmoi se do të jetë në mbështetje të tubimit të presidentit pas ditën e 2 marsit. Ambasada amerikane ditë më parë i drejtoi një apel shtetasve të saj për të evituar vendin e tubimit, duke kujtuar se në tubimet të ngjashme të opozitës ka pasur edhe element dhune. Do të shkojmë në Partinë Demokratike. Everest Deta do ndjek zhvillimet nga Selia Blu. Everest, përshëndes, a ndodhet Zuti Basha në selinë e Partisë Demokratike dhe si është planifikuar lëvizja? Përshëndetje Besa, në momentin e fundit, vetëm pak momente më përpara, ka pasur ndryshim të mënyrës së agjendës se si Zoti Basha do t'i bashkohet protestuesve. Ishte parashikuar që Zoti Basha nga zyra e tij të zhvendosej, pra të bënte një ecje më pas të zhvendosej në shesh para presidencës, por në këto momente është vendosur që pra Zoti Basha do të shkojë direkt në shesh para presidencës, kjo për dhënë mesazhin si një qytetar i lirë dhe për t'i qëndruar atij mesazhi që ai dha publikisht që ditë më parë. Pra, si një qytetar i lirë, si një qytetar i cili ka vendosur që të ndërtojë jetën në Shqipëri, do të dalë në mbrojtje të institucioneve të kushtetutës dhe institucioneve të vendit. E pikërisht në këtë formë do të jetë edhe zhvendosja e ditës sotme, pra nuk do të jetë i shoqëruar me grup mbështetësh të Partisë Demokratike, por ndoshta i shoqëruar nga bashkëshortja e tij apo familjarët e tij, Zoti Basha do t'i bashkohet protestuesve në shesh
para presidencës. Këtë radhë jo si lider i protestës, por si një qytetar i cili është i shqetësuar për fatet e vendit dhe një qytetar që edhe vetë, siç ka deklaruar dhe siç ka thënë ai, ka denoncuar sipas tij të gjithë tentativën e mazhorancës për të kapur institucionet, kryesisht institucionet e drejtësisë dhe kjo për të goditur edhe kushtetutën. Pra ka pasur ndryshim për të formës se si zoti Basha do t'i bashkohet protestuesve, në të njëjtën formë do të jetë edhe ish kryeministri Sali Berisha. Pra edhe ish kryeministri Sali Berisha do të dalë direkt nga banesa e tij dhe do t'i bashkohet protestuesve në shesh para tubuesve në shesh para presidencës duke u bashkuar me ta. Ndërkohë, e njëjta gjë besoj do të ndodhi edhe me mënyrën se si do të lëvizin mbështetës të Partisë Demokratike në këtë rast, apo jo, shoh që pranë se listë Partisë Demokratike nuk ndodhen përfaqësues. Ka në disa momente më parë kishte një grumbullim, po themi kryesisht të mbështetësve të Partisë Demokratike, të cilët kanë vendosur t'i bashkohen thirrjes së presidentit, por pas njoftimit se zoti Basha pra do t'jetë direkt nga banesa e tij në shesh para presidencës, pjesa më e madhe e tyre po shpërndahen, pra dhe gjithsecili në mënyrë të paorganizuar po i drejtohet sheshit para presidencës. E qartë, falenderoj Everest Dedaj për raportimin, për informacionin dhe për mënyrën se si na shpjegove pra për atë se çfarë do të ndodh nga selia e Partisë Demokratike. Do të shohim çfarë ndodh në selinë e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Do të lidhemi me gazetaren Rovena Neziri. Rovena, të përshëndes, çfarë po ndodh aktualisht në selinë e LSI-s? A ndodhet zonja kryemadhe aty dhe si është planifikuar të bëhet lëvizja për të bashkuar me manifestimin e thirrur nga presidenti? Besa të përshëndes, në fakt zonja kryemadhi është për momentin në selinë e Lëvizjes Socialiste për Integrim, por mësohet në fakt se nga momenti në moment do dalë nga këtu për të vijuar më pas duke vazhduar rutinën e saj, pasi mësohet se rrugtimi i saj drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit, aty ku rreth orës 17 pritet të nisë edhe tubimi organizuar nga presidenti Ilir Meta, ajo pra në këtë tubim do të shkojë si një qytetar e thjeshtë. Ka qenë këto në fakt edhe deklaratat publike, që do të thotë se Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ka një mënyrë të mirë strukturuar për mënyrën se si do të jetë pjesëmarrëse në tubimin e presidentit Meta. Zonja kryemadhi do të vijë aty si një qytetar e thjeshtë e këtij vendi për të mbështetur kauzën e ngritur nga presidenti i Republikës Ilir Meta dhe jo si kryetare e një prej forcave politike në vend. Në asnjë moment rreth selisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk ka patur mbështetës të kësaj force politike, pasi dhe ata mësohen se janë organizuar privatisht dhe personalisht me makinat e tyre, ndoshta edhe me automjete, për të vajtur direkt pra në bulevard në orën 17 në mbështetje të kauzës së ngritur nga kreu i shtetit Ilir Meta. Faleminderit Rovena Neziri për pasqyrimin e situatës. Ndërkohë do të vjojmë të flasim sigurisht për manifestimin pasi pak orë nga zhvillimi i tubimit presidentit Taulant Balla akuzon se qëllimi është bllokimi i reformës në drejtësi dhe për të ndaluar hapjen e negociatave të integrimit. Madje në foltoren e kuvendit ai theksoi se edhe në kuvend ka lejfenistë që bëjnë zëdhënësin e Metës, por edhe mbështetës që nuk e kuptojnë atë çfarë fshihet pas protestës. Manifestimi i opozitës prej mazhorancës shihet si një nismë për të kundërshtuar reformën në drejtësi. Madje Taulant Balla në foltoren e parlamentit nunguroi të etiketonte deputetët që shprehen pro presidentit apo edhe personazhet që kanë dalë pro këtij manifestimi. Çdo lloj proteste, manifestimi kundër reformës së drejtësi, as që ka për t'i arritur kurrë ndonjëherë të pengojë këtë angazhim të rëndësishëm të historisë së re të drejtësisë në Shqipëri dhe të historisë së antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Qëllimi i përballën është edhe për të bllokuar procesin e negociatave të integrimit. Kush mendon sot që dita e antarësimit në Bashkimin Evropian është e largët, besoni, e ka shumë gabim. Nëse para 7 viteve Shqipëria as nuk bëhej fjalë të merrte statusin e vendit kandidat, në 7 vite Shqipëria jo vetëm që e mori statusin e vendit kandidat, por në të njëjtën kohë sot është gati për të filluar bisedimet. Megjithatë, sekretari i përgjithshëm i socialistëve theksoi rëndësinë e reformës zgjedhore, por pa prekur sistemin zgjedhor. Nuk është sistemi zgjedhor problematika kryesore që lidhet me zgjedhjet në Shqipëri. Por janë adresimi i rekomandimeve të Odirit ato që do të na mundsojnë të jemi shumë strikt për sa i përket cilësisë së zgjedhjes.
Balla u shpreh sigurt për hapjen e negociatave të integrimit, teksa theksoi se 7 vite më parë as nuk mendoi një hap i tillë. Por nuk kam mjaftuar me kaq, kreu socialiste Edi Rama ka zgjedhur të zhvillojë një mbledhje me anëtarët e kryesisë së Partisë Socialiste. Në Selin Roz ndodhet gazetarja Fiorella Beleshi. Fiorella, të përshëndes. A dihet kush është qëllimi i kësaj mbledhje, duke qenë se mund thuhet në këtë moment se mund të jetë e fundit për kryesinë e vjetër? Përshëndetje Besmira, kryeministri Rama prej rreth 90 minutash ka mbledhur këtu në selinë e Partisë Socialiste ministrat dhe deputetët për të bërë diskutime dhe për të patur raportimet e tyre në çdo sektor. Kujtoj që takimet janë të ndara, disa nga ministrat kanë raportuar, siç ishte ai ministrisë së jashtme, i cili ka raportuar dhe vjen ky raportim pak orë pas raportit që doli nga Komisioni Evropian, një raport pozitiv për sa i përket negociatave, ndërkohë që kanë qenë dhe ministrat e tjerë, janë gjithashtu edhe ministra e drejtësisë, e cila do të raportojë në orën 16:30 për paketën anti-KZK, gjithashtu edhe organet e reja të drejtësisë, dhe kjo nuk kupton që zoti Rama do ta shikojë nga zyra vet nisjen e tubimit dhe manifestimit të presidentit Meta, e cila pritet të nisë rreth orës 17. Gjithashtu këto takime përveç ministrat do të jenë dhe deputetët për të bërë për të diskutuar të gjitha rezultatet e kongresit treditor zgjedhor të Partisë Socialiste, e cila pritet të zgjasë rreth orës 20 me gjitha parashikimit. Pastaj pas orës 20 kryeministri Rama ka edhe një intervistë për mediat kosovare. Këto do të jenë zhvillimet nga Selia Roz. Falenderoj Fiorella Beleshi për raportimin. Faleminderit. Dhe sigurisht vëmendja ka qenë sot edhe tek progres raporti me argumentin e vazhdimësisë e surisë pozitive në reformat kyçe e Komisioni Evropian vijon të mbajë dritën e gjelbër në raport me Shqipërinë për sa i përket çështjes së negociatave. Progres raporti i fundit i prezantuar nga KEA nxit vendet anëtare që të votojnë pro çeljes së bisedimeve. Tashmë topi kalon në radhët e shteteve të Unionit që do duhet të shprehen gjatë mbledhjeve të rëndësishme të javëve të ardhshme. Ashtu sikurse pritej Komisioni Evropian i ka qëndruar besnik pos në raport me Shqipërinë se i përket rekomandimit për hapjen e negociatave. Progres raporti i fundit i publikuar nxit vendet anëtare që të mbështesin çeljen e bisedimeve mes Brukselit dhe Tiranës zyrtare. Në një listë me progreset dhe konkluzionin për vendin tonë, hartuesit e dokumentit nënvizojnë rezultatet e prekshme në fushat e ndryshme, e veçanërisht në vazhdimsinë pozitive të vettingut për gjyqtarët dhe prokurorët, ngritjen e strukturave të reja dhe të pavarura të gjyqësorit, SPAK-un dhe BK-n, si dhe luftën e vazhdueshme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Komisioni Evropian shprehet me një qasje pozitive për reformat që po ndërmerren në mbështetjen e BE-s dhe një vëmendje e caktuar i kushtohet edhe fenomenit negativ të kërkesave për azil nga shtetasit shqiptar. Sipas Brukselit, Shqipëria ka bërë hapa pozitiv në këtë drejtim në kushtet kur numri azilkërkuesve është ulur me rreth 17%. Në konkluzion, KE vlerëson se Shqipëria ka vijuar të njëjtën ecurinë krahasim me vitet e shkuara, edhe për këtë arsye rekomandimi pozitiv për hapjen e negociatave mbetet në fuqi. Tashmë topi kalon sërish në radhët e vendeve anëtare. Gjatë muajve të fundit qëndrimi i Francës duket se është zbutur disi për shkak të adoptimit të një metodologjie të re për zgjerimin, por zërat kritik nuk kanë munguar nga Olanda. Kjo e fundit lë të hapur gjithashtu edhe mundësinë për ndarjen e vendimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ndonse analistët shprehen se Olanda nuk do të bëhet pengesë vetme për bisedimet, qëndrimi i saj do duhet të ndiqet hap pas hapi. Gjithsesi, vendimi përfundimtar do duhet merret gjatë këtyre muajve në një seri takimesh të rëndësishme, ku përfshihet mbledhja e Këshillit të çështjeve të përgjithshme të BE-s, si dhe samiti BE Ballkan që do të zhvillohet në Zagreb. Ambasadorja e Francës në Shqipëri nuk ka dashur të bëjë të ditur qëndrimin që do të mbajë Franca sa i përket negociatave për Shqipërinë lidhur me tubimin e thirrur nga presidenti. Vasak deklaroi se presidenti dhe qeveria duhet mbajnë përgjegjësitë e tyre për çdo veprim. Komisioni Evropian publikoi të hënën në raportin për ecurinë e reformave integruese për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, duke i sugjeruar edhe një herë vendeve anëtare që të çelin negociatat për të dyja vendet. Por pavarësisht kësaj, Franca nuk e ka përcaktuar ende qëndrimin që do të mbajë lidhur me propozimin e ri.
Ambasadorja e Francës në Shqipëri, Christine Vasak, ftoi të gjithë shqiptarët që të bëjnë durim dhe të presin deri në vendimin final për hapjen e negociatave të Shqipërisë. Jemi në prezantimin e muajit të frankofonisë dhe nuk duam t'i përziem gjërat. Ne dim se sot presidenti ka thirrur një protestë, por dim gjithashtu që presidenti i Shqipërisë ka përgjegjësitë e tij dhe duhet të përballet me to, njësoj siç edhe qeveria ka përgjegjësitë e saj. Lidhur me tubimin e thirrur nga kreu i shtetit, Vasak deklaroi se presidenti dhe qeveria duhet të mbajnë përgjegjësitë e veta për situatën. Në frëngjisht themi, kush do jetoj do shikojë, ndërsa në anglisht thuhet wait and see. Në Francë ky është një vendim që merret nga institucionet më të larta të mundshme, pra qëndroni me ne dhe do ta shikoni. Këto deklarata ambasadorja franceze i bëri në çelje të muajit të frankofonisë, duke prezantuar edhe numrin e shumtë të aktiviteteve gjatë këtyre ditëve. Tema e cila do të trajtohet në këto aktivitete është mbrojtja e mjedisit. Qeveria pritet të paraqesë shumë shpejt në kuvendismën për amnistinë e përgjithshme, nga e cila do të përfitojnë të gjithë ata që kanë krijuar një pasuri me punë të ndershme. Nga foltorja e kuvendit, kryeministri Rama bëri të ditur se prej saj do të përfitojnë edhe bizneset. Rama foli për rindërtimin pas tërmetit, ndërsa siguroi se kushdo që do të punojë në këtë proces do të marrë minimalisht 420 euro pagë. Jo vetëm emigrantët dhe qytetarët e thjeshtë, por edhe biznesi që kanë krijuar pasuri të ndershme, por nuk e kanë deklaruar, do të amnistohen. Kryeministri Edi Rama, duke folur në seancën plenare, theksoi se amnistia e përgjithshme fiskale shumë shpejt do të vijë në kuvend, ndërsa bëri të ditur se nga ajo do të përfitojnë të gjithë ata që kanë krijuar një pasuri që nuk buron nga krimi. Amnistia do të vijë në parlament shumë shpejt, ndarja me thik midis paras fituar nga puna, qoftë kjo para e fituar dhe e deklaruar, qoftë kjo para e fituar dhe e pa deklaruar, siç është paraja e kursimeve të emigrantëve, apo siç është paraja e shumë, për mos thënë të gjithë, si përmarrësve këtu në Shqipëri, të vegjël ose të mëdhenj, që nuk kanë deklaruar të gjitha të ardhurat e tyre, por sidoqoftë janë të ardhurat nga puna. Kryeministri bëri të ditur gjithashtu se pasuritë e krijuara me punë të ndershme do të legalizohen kundrejt pagesës së një takse të caktuar. Për këto të ardhura duhet dhënë mundësia që të formalizohen duke i amnistuar, natyrisht me një komision, me një taks. Kreu i qeverisë nënvizoi se çdo pasuri që nuk deklarohet gjatë periudhës që do të zgjas amnistia do të konsiderohet më pas kriminale. Kryeministri u ndal edhe tek rindërtimi pas tërmetit, duke garantuar se kushdo që të punësohet në këtë proces do të marrë një pagesë dinjitoze. Qeveria do të imponojë që kompanitë e ndërtimit të vendosin një pagë për të gjithë ata që do përfshihen në procesin e rindërtimit të barabartë me pagën mesatare që paguhet në Shqipëri, e cila është 420 euro. Rama informoi se shumë shpejt qeveria do të prezantojë edhe një plan të ri ekonomik që do të marrë parasysh edhe fondet e siguruara nga konferenca e donatorëve.